Ja e vërteta rreth Titanikut, pse u fundos? Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Fal filmit me të njëjtin titull ne dim gjithçka mbi momentet më dramatike të fundosjes së Titanikut, për plasjen e ngadalë të anijes me icebergun, rëmujen me varkat e pakta të shpëtimit etje. Në fakt ngjarja reale, ka më shumë detaje që ndoshta mund të mos i keni ditur. Anija ishte e vogël sipas standardeve të sotme. Titanik mund të ketë qenë vërtet një gjigant për kohën. Por do të lihej në hije nga anijet e sotme të lundrimit, të cilat janë rreth 20% më të gjata dhe gati 2 herë më të larta. Një oxhak ishte vetëm për dukje. Të gjithë janë të njohur me imazhet e Titanik me filmin e vitit 1997, me 4 oxhaqet e tij të lartë. Në fakt, anija e vërtet që u fundos kishte vetëm 3 të tillë funksional. Por dizajneri mendoi se do të dukej më mirë me një oxhak fals që nuk kryente asnjë funksion. Tymi i vetëm që ai nxirrte ishte vetëm nga cigaret që konsumoheshin në sallën e posaçme për duhan piercing. U anulua stërvitja me varkat e shpëtimit. Kur anija nisi udhëtimin e saj, askush nuk u shqetësua për të kryer ndonjë stërvitje me varkat e shpëtimit. Edhe pse një e tillë ishte planifikuar pikërisht mëngjesin e ditës kur u fundos, por u anulua për arsye të panjohura nga kapiteni. Në vend të stërvitjes, ai drejtoi një mesh në kishën e vogël që ndodhej në bord. Një zjarr e kishte dëmtuar disa javë më parë. Mbytja e Titanik nuk pati si shkak vetëm një rast si fatkeqe, icebergun. Dëshmitë fotografike sugjerojnë shpërthimin e një zjarri në bord disa javë përpara nisjes së anijes. Ai e dëmtoi anijen pikërisht aty ku e goditi icebergu. Ndikuan edhe baticat e forta për shkak të afërsisë së madhe të hënës me tokën. 4 muaj para tragjedisë, hëna iu afrua tokës më shumë se sa kishte ndodhur ndonjëherë në 1000 vitet e fundit, duke shkaktuar batica shumë të mëdha dhe të pazakonta, që dërguan drejt jugut shumë iceberg, pikërisht në kohën e udhëtimit të parë të Titanik. Në momentin më kritik munguan çelësat e dollapit ku ndodheshin dylbit dhe vëzhgimin. Çelësat e dollapit ku ndodheshin dylbit dhe vëzhgimit u larguan nga anija me një antar të ekuipazhit, i cili u zëvendësua në minutën e fundit nga dikush me më shumë përvojë. Ai haroi t'i kthente, duke i detyruar kolegët e tij që të mbështeteshin vetëm tek shikimi me sy të lirë. Për pak humbën jetën disa figura të famshme për kohën. Të gjithë mund të imbajmë mend milionerët e famshëm Guggenheim dhe Astor që humbën jetën në atë ngjarje. Por disa figura të tjera publike si Milton Hershey, Guglielmo Marconi dhe XH, P. Morgan nuk ishin në atë udhëtim për disa arsye rrethanore. Disa nga pasagjerët mbijetuan në mënyra shumë të çuditshme. Kryebukpjekësi i anijes, Charles Jauglin, piu 2 shishe whisky në ato 2 orë dramatike. Sasia e madhe e alkoolit në trupin e tij ka të ngjarë të jetë një nga arsyet pse mbijetoi. Një anije ishte shumë pranë vendit të ngjarjes. Anija së Skarpathia ishte më shumë se 2 herë më larg nga Titaniku sesa së Kalifornian. Por kapiteni i kësaj të fundit nuk i besoi në fillim alarmit që lëshoi Titanik dhe u kthye në shtratin e tij. Ekuipazhi e kishte paralajmëruar më herët Titanikun për icebergët e shumtë në zonë, por drejtuesit e kësaj të fundit ish përfillën. Shumica e trupave nuk u gjetën. Vetëm rreth 300 trupa u gjetën në vendin e katastrofës. Kjo do të thotë se shumica e 1500 viktimave ndodhen ende sot në ndet. Violina. Violina që përdori drejtuesi i bandës muzikore deri në momentet e fundit, u gjet në një papafingo në vitin 2006. 7 vjet më vonë, ajo u shit për një 7 milion dollar. Në fillim, gazetat nuk raportuan për viktima. Për shkak të nxitimit për të shkruar diçka mbi këtë ngjarje për numrin e nesërm, shumë gazeta raportuan se fatmirësisht nuk kishte të vdekur. Një nga shkrimet titulloi fundoset Titaniku, por ndoshta nuk ka asnjë jetë të humbur. Propaganda naziste. Në vitin 1943, nazistët e Hitlerit xhiruan një film mbi mënyrën se si britanik idiot fundosën Titanikun, pavarësisht përpjekjeve heroike të rreme të gjermanëve. Me një buxhet të barabartë me 180 milion dollar me paratë e sotme, ai mbetet filmi propagandistik më i shtrenjtë i realizuar ndonjëherë. Tragjedia ishte parashikuar nga një roman.
14 vjet përpara mbytjes së Titanikut, një shkrimtar amerikan botoi një roman ku fliste mbi një anije shumë të madhe që po udhëtonte nga Anglia në New York në muajin prill. Ajo përplasej me një iceberg duke vrarë shumicën e pasagjerëve të saj, për shkak të mungesës së varkave të shpëtimit. Anija quhej Titan. Kush ishin Jake-u dhe Rosa e vërtetë? Në bordin e Titanic ka pasur vërtet një histori dashurie të ndaluar. Kate Phillips po udhëtonte për në Sërbia për të nisur një jetë të re me bashkëshortin e saj që i kishte shitur të gjitha bizneset e tij për t'ia dhënë paratë gruas dhe fëmijës së tij, dhe natyrisht për t'i blerë zonjës së tij një gjerdan diamanti dhe safiri. Ai nuk mbijetoi, por la si trashëgimi gjerdanin e shtrenjtë dhe fëmijën e tyre që me sa duket e ngjizën në anije. Vajza e tyre e shiti gjerdanin në ankan në vitin 1990.